Prej 11 ditësh bashkë me ekipin ndodhen në Beranë të Malit të Zi duke zhvilluar pjesën më intensive të përgatitjeve për sezonin e ri futbollistik. Armando Cungu duke të kënaqur me mënyrën si kanë shkuar gjërat gjatë kësaj periudhe dhe natyrisht që tashmë ka filluar të mendoj gradualisht për nisjen e kampionatit që do të startojë me 7 shtator. Në intervistë për faqen zyrtare të klubit, ai ka thënë: "Gjatë kësaj periudhe përgatitjet kanë shkuar mirë, djemt kanë treguar dëshirë për të punuar dhe po përballojnë mirë ngarkesat stërvitore, por nuk jam i kënaqur pasi nuk po përmbushin disa bashkëlleqe me lojtarët e duhur dhe koha tashmë në fakt nuk është në favorin ton." Natyrisht, që drejtuesi i Pankinës Shkodrane ka ende mendjen tek merkatoja, nga që skuadra akoma nuk është plotësuar me lojtarët e duhur. Në lidhje me këtë çështje, trajneri i Kuqeblu vështon: "Në fakt është dashur që të mendoj shumë më përpara për plotësimin e ekipit. Lojtarët të cilët më kanë sjell nuk kanë përmbushur pritshmëritë apo nivelin që kërkojmë, duke mos bërë diferencën me lojtarët që janë aktualisht në skuadër. Në këto kushte, unë nuk marr lojtarë sa për të mbushur radhët, por lojtarë që ndihmojnë ekipin dhe që marrin përgjegjësi mbi supe për të bërë ndryshimin. Gjithsesi, unë kur nuk i humb shpresat edhe pse tashmë ato janë shumë të vogla, sepse merkatoja po shkon drejt fundit." Trajneri Cungu ka thënë dy fjalë edhe për shortin dhe përballjen e parë me Kuksin. I pyetur nëse dëshironte këtë short dhe ndeshjen e parë në Shkodër, ai është përgjigjur: "Shorti është short, preferencat janë diçka tjetër. Sido qoftë, më bëhet çefi që në Shkodër në ndeshjen e parë vjen Kuksi, pasi është një skuadër me të cilën kam kujtime të paharrueshme."